e shkriua Shoqata e Malësisë Rno, për me treguar ku aderojnë malësorë të qarkutlesh, trashëgimtarë të pasardhësve, të fiseve të tyre të ardhur prej shekujsh nga trojet e hershme autoktone të 12 maleve të Malësisë. Në këtë sofër që nisi mërfimet e klerikut malësor Adzef Plumi, u shpalosin vlerat e traditat më të mirat malësorve Trima, fistar e patriot. Me luftrat e përpjekjet e tyre shekullore për liri e pavarësi, ata u bën burim frymëzimi për brezat. Trashëgimia e pasur etnokulturore me larmin e kostumeve, me doket, zakonet dhe cilësi të tjera të vyra si bujaria Besa e burrnia malësore janë bërë objekt i shumë studiuesve vendas dhe atyre me famë botërore. Kreu i Shoqatës së Malësisë Rno, për me treguar, Nikol Gjoni, theksoi se me këtë veprim, i cili përbën një mision, evokoi me sjellim në kujtesë traditat e aktin historik që bën 600 vjet më parë paraardhësit tan. Është në nderin ton për ne prindër të moshës së tretë, që së bashku me fëmijët tan tashmë edhe ata prindër, një trilogji brezësh promovojmë sot Shoqatën Sofra e Malësisë Rno për me treguar. Të organizumë qëto në gjithë bashku sot në dekatën e 3, shekullit 21. Me këtë veprim, i cili përbën një mision, e bëgoj duke sjellë në kujtesin tonë atë, aktin historik që bën pas paraardhësit tonë nga këto e 600 vjetë më parë. Përshëndeti krijimin e Shoqatës së Malësisë Rno për me treguar edhe kreu i bashkisë Lesh Pierin Ndreu. Unë du t'ju, jo vetëm t'ju përshëndes, po dhe t'ju inkurajoj Nikollën dhe gjithë shoqatën e malësore, të stasaj malësi e fiznike, trime, bujare, në shumë e shumë histori, në shumë e shumë sharmë. Bashkia Lezhës do tjetë gjithmonë në mështetit aktivitetet tuja në ndim të esurisë më teshme të zhvillimin të kësaj shoqate dhe kur ju duhem si që thashtë dhemi edhe pjesë e zidhës problemeve që ju kemi. Krahas trimrive e traditave të përmendurat malësorëve të 12 maleve të Malësisë u evidentuan dhe kostumet popullore. Gjubleta, me veçanta veshje tradicionale e hershme nuseve dhe grave malësore, mendohet se është me hershme apo e baraskoshme me ilirit. Studiusi Mark Uci, pasi foli për familje të mëdha e histori të urthësh, duke ju referuar Franz Nopçës, vuri në dukje faktin se kostumet më të bukura ishin ato të grave dhe burrave të Malësisë madhe. Franz Nopçë është një, ka qenë vitin 1900, ka qenë ambasador në shkollë, ku e Turqinë, sa. Baba i ti ka qenë ambasador para ti. Thot, në shkime të tim, i shkrova, thot, baba i tim dhe dhjën të astojsë, ditën e martesës, thot, të më gjesh salonin më të bukur në vjerë, të më gjesh velonin më të bukur për gronë, dhe kostumi më të bukur të Evropës. I këthem për gjithë i ati që kishtë e këtë në ambasador. Pra në në tomë, ma thot, saloni më të bukur, thot e në vjetë, më të mirë. Pra në në tomë, ma thot, veloni më të bukur. Por, kostumi më të bukur në Evropë e ke thot e në shkollë, ma që ma në shkollë të gojë. Në ndimujt e këngës Maja Krahut, melusit të lahutës e lasht, valeve karakteristike dhe këngës rapsodike e qytetare, vjoj koncerti festiv me pjesmarin e këngëtarve e instrumentistëve më të njohur të Lezhës dhe Malësisë së Madhe.